Të shpejti I qeveria në rëmjet Ministrisë Energjisë do të kryej sismikën e bloqeve të lira detare me qëllim përgatitjen e bazës nevojshme të dhënave për të filluar dhe organizimin e procedurave për dhënien e bloqeve të lira edhe në det. Ne jemi shumë vendosur që të sigurojmë vijimësi regjimin favorizus për eksplorimin dhe zhvillimin e këtij sektori në fushën e naftës dhe të gazit, duke ofruar garanci për kthimin e investimit, si dhe duke garantuar klauzola stabilizuese fiskale për gjithë jetëdhjatësinë e kontratës. Ky do të jetë edhe viti I përfundimit të një procesi të stërzgjatur privatizimi të shoqërisë shtetërore Alpetrol, për cilën po përgatitet vlerësimi financiar dhe dokumentet e privatizimit me asistencën e institucioneve financiare ndërkombëtare.